Elhamdulillahi, thumë elhamdulillah. Të gjitha falenderimet e plota dhe madhështia absolute i takojnë vetëm Allahut të madhruar, Zotit të vetëm të gjithësis. Ate e falenderojmë në çdo moment të jetës sonë për mirësit e pa numërta me të cilat e ka zbukuruar jetën tonë. Të gjitha salavatet dhe selamet mate për zemërta ja dërgojmë sot në këtë ditë edhe në çdo moment të jetës sonë ma të mirit edhe ma të shtrejtit prej krijesave të Allahut, Zotërisë tonë Hazreti Muhammedit alayhi salatu wassalam, i cili çdo ditë e ndigjonte ezanin e Hazreti Bilalit për të kënaqur zemra e tij dhe për të kënaqur zemrat e krejt besimtarëve. Dhe i thoshte Zotërisë tonë Bilal Habeshiut, rihna biha ya Bilal. Pra na i qetëso zemrat me kënimin e ezanit edhe përgatitjen për namaz, o Bilal. Dhe teksa po e shijoja ezanin e bylbylit të trojeve shqiptare, edhe njërit prej knuzve të Kur'anit dhe këndimit të ezanit ma me famë në botën tonë, teksa po shijoja ezanin e të dashtunit të zemrës Hafiz Gjelal Kaloshit, me erdi ndërmend ai moment fatlum në të cilin pejgamberi alayhi salatu wasalam së bashku me sahabët e tij e shijonin ezanin e Bilal Habeshiut duke u bë gati për namaz. Dhe mjafton kjo thirrje e bekuar të dashurit e mi. Mjafton kjo vetëm dhe asnjë fjalë pas saj për të kuptuar thellësinë e këtij islami, i cili ka ardhë i rrethuar me shijen, me bukurinë, me pastërtinë, me prekjen e ndjenjave, me zbutjen e tyre, me tërheqjen e zemrës drejt asaj që është e bukur. Edhe ma e bukra e krejt bukurive në këtë botë është vetë islami, të cilin e kemi përqafuar ne dhe babalarë tanë dhe etrit tanë të shkuar për të zbukuru jeta e jonë me fjalën e Allahut, për të zbukuru për dishmëria e jonë me porositë e pejgamberit alayhi salatu wasalam, dhe për të qenë çdo moment prej momenteve të jetës sonë gëzimet, hidhërimet, përballjet, lodhjet, sakrificat, adhurimet, çdo gjë si një përkundje në krahët e kësaj thirrje të përjeqme që na merë përdore drejt dashnisë Allahut dhe adhurimit të ti dhe drejt përhapjes së vlerave të këti islamit të bukur dhe të pasër gjithandej kudo që të jemi dhe me këdo që të jemi prej krijesave të Allahut. Të dashtun dhe të shtrejtë, do të anisë hytben e kësaj gjumaje pikërisht nga ky moment dhe nga ky cak ku një djalë shqiptar edhe një burrë me vlera i kësaj toke shqiptare e merr kaderi i Allahut drejt një vendi dhe një toke që nuk është toka e tij dhe vendi i tij, por që me praninë e tij bëhet tokë e tij dhe vend i tij, se kudo që të jemi, jemi në tokën Allahut dhe në vendin e begative të tij. Po sa të shumë janë djemt shqiptarë, burrat shqiptar, nana dhe baballar, të cilët për një arsye një tjetër janë detyruar të emigrojnë dhe të largohen nga vendlindja e tyre për të vendosur në një cep a një tjetër të botës, sot në xhamin tonë kemi vëllezër të zemrës që kemi vite e vite pa i pa, dikush në Gjermani, dikush në Itali, dikush në Britaninë e Madhe, dikush në Belgjikë, dikush në Kanada, dikush në Shtetet e Bashkuara e kështu me radhë. Patjetër që të gjithëve pa dallim i urojmë mbarësi edhe bekimet e Allahut Azza wa Jall kudo qofshin, dhe dëshirojmë më të mirën për gjithë secilin prej tyre, edhe pse do të dëshironim të kishim më afër. Mirë, po këto janë kaderet edhe përcaktimet hynore për gjithë secilin prej nesh.
ajo që vlenë për të thanë sot, edhe si një fjalë, përshëndetje me zemër, e një këshillë me zemër, e një lutje me zemër për të gjithë djemtë tanë dhe familjet tona shqiptare në diasporë dhe kudo qofshin, është me i thanë gjithë secili duke e pa veten në pasqyrë: Allahu i madhruar, ty i dashur vëlla edhe ty e nderuar motër, të ka vendosë një pozitë në pozitën e ma të mirëve, të cilët i përzgjodhi pejgamberi alaihi salatu wasalam për të bërë misionarët dhe ambasadorët e tij në përhapjen e islamit në vende dhe toka të ndryshme larg gadishullit arabik. Edhe ti i dashur vëllai im në emigracion, edhe ti nane dashur, edhe ti motër e nderuar, të gjithë ju pa përjashtim, jeni sot modeli ma i mirë dhe jeni mbartësit e amanetit të pejgamberit alaihi salatu wasalam për ta përhap këtë islam të pastër dhe për ta përhap këtë dritë të pashuar kudo që të jeni. Prandaj të lumët ju që jeni ftu nga Zoti i gjithësisë për ta majtë këtë barë misupet tuaja. Unë e di shumë mirë se jeta në vende të ndryshme nuk është ashtu sikur se disa e ndrojnë. Në vendin e huaj ti mund të bash gjithçka, por të mungon shumë çka nga vendlindja e jote, nga toka e jote, nga shoqënia e jote. Të mërmadhi edhe për gurt e sokakut, sikur se lexojmë në shënimet e të vjetërve. Të mërmadhi për çdo gjë. Mirë po atje ti je durimtar. Dhe ta dish se Allahu është me durimtarët, sepse ti ke shku për një mundësi ma të mirë, për një hapsin ma të gjanë, për një begati që në vendin tënë nuk të ashtë afru, e nërsa të ashtë muhu, në vendin ku vite e vite, dekada e dekada, nuk arrim të shohim një zhvillim të dëshiruar e të shumëpritur, ti nuk e gjen atë që e kërkon dhe të dëruash të largohesh lartë. Dhe ne këtu nuk flasim as për fajtor, as për gjana që nuk na interesojnë në këtë moment. Në këtë moment na interesojnë për me thanë se gjithë se cili për jush jeni në pozitën e asaj thirje të bekuar me të cilën Allahu subhanahu wa ta'ala në drejtohet në Kur'anin familar dhe në thot: wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Ju jeni në pozitën e robëve të mëshiruesit, të cilët ecin nëpër tokë dhe shpërndahen kudo që të jenë me qetësi, edhe kur dikush i provokon apo ka një tendencë kundër tyre, ata janë që zgjedhin rrugën e paqes edhe rrugën e dinjitetit. Prandaj të dashur dhe të shtrenjtë, në ecurinë e jetës suaj, në përballje me vështirësitë atje ku jeni, në përballje me paragjykimet, sepse ju jeni musliman, në përballje me vështirësi dhe pengesa nga më të shumtët, ju duhet të keni parasysh se ju si robët e Allahut, edhe të bindurit e tij, e të dashurit e tij, jeni ata që thoni në çdo moment: inna ma'iya rabbi sayahdin. Allahu është me mua dhe udhëzimi i tij do jetë alaati im dhe brimeje. Sa do që jemi Allahun të je për herë i fituar, i dashën dhe i shtrejt, të je për atyne që në vështirësit tuaja, por jo vetëm, thua me bindje: kul inna salati wa nusuki wa mahjaja wa mamati lillahi rabbil alemin. Thuaj me të vërtetë: namazi im, adhurimet e mia, jeta ime krejt, vdekja ime, të gjitha këto janë për Allahun. Pra ti jeton për Allahun, ti jeton me dritën e Allahut, ti e përhap dritën e Zotit kudo që të jesh, dhe je modeli ma i mirë dhe shembulli për të ndjek. Dhe ne gëzohemi pa mas kur shohim djemë të kësaj toke që me shembullin e tyre personal bahen në shkak që sa e sa njerëz pa numër të pranojnë islamin si një alternativë e zbuluar
dhe si një alternativë për të cilën kanë nevojë zemrat dhe shpirtrat e tyre. Gëzohemi pa mas kur shohim çdo të gjuma vllahën tonë Imam Ditmar Faja atje në Amerikë, ku pas namazit të gjumas për çdo javë ka njerëz që shkojnë dhe e thonë shahadetin para durve të tij. Gëzohemi pa mas kur shohim vllahun tonë Xhelal Kaloshi, por jo vetëm atje në Gjermani, imamet tanë në Zvicër, familjet muslimane në Itali, në Belgjik, në Holland, ku do qofshin, në Norvegji, në vendet skandinave, falë punës dhe përkushtimit të cilëve, sa e sa njerës kanë pranu islamin dhe janë afru për të kuptu se ky islam nuk është ai i propagandave mediatike, dhe nuk është ai i gjuhëve të palara të atyre që bërtasin ditë natë kundër ti dhe kundër vlerave të ti. Ju të dashtun, bi dhe bia në emigracion, keni momentin dhe shansin matë madhë nga Zoti Gjithësisë për të dëshmu njerëz që respektojnë tabanin e tyne, vlerat e tyne të besimit, ndeshmërinë, moralin, përkushtimin në punë, angazhimin për të përhap të mirën, angazhimin për të ndërtu ura komunikimi me tjetrin kushdo që qoftë tjetri, sepse ju e dini shumë mirë dhe jeni edukuar nga familjet tuaja, në tabanin e familjes tuaj, se ma i dashtuni i krijesave të Allahut është ai që është ma i dobishëm për krijesat e tij, sikur se na ka mësu Hazreti Muhamedi alayhi salatu wasalam, të dashtun dhe të shtrenjtë. Le të shihet ndër gjithë secilin për jush morali i Islamit, modeli i pejgamberit alayhi salatu wasalam. Le të shihet tek ti motra ime dhe nane dashtun modeli i Hadixhe Kubras, modeli i Hazreti Fatime Zehras, modeli i nanës tonë Hazreti Aishës në kërkimin e dijes, në përpunimin e dijes, në nxitjen për përhapjen e të mirës. Le të jetë gjithë secili për jush model në familjen e tij, le të jetë model në marrëdhënie me fëmijët e tij, në marrëdhënie me sfidat e kohës, për të dëshmuar në familjet tona muslimane larg në mërgat modeli ma i bukur dhe shembulli ma i përsosur i islamit dhe i trashëgimisë tonë islame. Dhe ejani dhe dëgjoni këtë ngjarje me të cilën e përfundoi edhe hutben e kësaj xhumaje. Një ngjarje e cila na fton për të medituar dhe për të kuptuar se fal mësimeve të vërteta të islamit tonë është përhap dija dhe përparimi, dhe janë dëshmuar muslimanët me gisht si zhvillues të të mirës, si përhapës të vlerave, si zhvillues të shkencave dhe diturive pa fund në zemër të Evropës dhe kudo që ata janë vendos me mbarsin dhe bekimet a Allahut Azza wa Jel. E janë i së bashku të kthehemi largë në kohë, në kohën e ati që pejgamberi alaihi salatu wa salam i vendosi një llagëp të çuditshëm, por shumë të shtrejtë. E janë të kthehemi në kohën e shpatës së pathyer të Allahut. Shpata e pathyer e Allahut, ose ndryshe Hazreti Khalid ibn al-Walid, një ndër strategët më të mëdhenj të historisë së njerëzimit, strateg lufte, edhe burshteti, edhe qendrestar përballë betejave të cilat i udhëhoqi për të fituar të gjitha me bekimet dhe mbarsinë e Allahut Azza wa Jall. Dhe e janë ta shikojmë Hazreti Khalidin në një vend të quajtur Ain Temr, diku në një prej rrethinave të një vendi që sot thirret Irak. Pasi kishte kaluar të së bashku me ushtrinë e tij dhe kishin kaluar fitimtar, ndalet pranë një kishe në atë vend. Kalon pranë një kishe dhe futet mbrana saj dhe gjen disa fëmijë që po lexonin Injilin. Ai i shikon me mëshirën e tij dhe del nga kisha. Po të mos ishte mëshira dhe toleranca, humanizmi dhe vlerat reale të këtij islami në shembullin e Hazreti Khalidit, ma e pakta nuk do të dëgjonin për tre emra. Tre djemë për atyre që lexonin Injilin pas disa kohësh u ban musliman. Njëni për atyre quhej Sirin, ndërsa tjetri Jesar, ndërsa tjetri Nasir. Nasiri, Jesari edhe Sirini ishin tre djemë të zakonshëm
në shoqërinë e krishterë të Irakut, që dikur në rini u ban musliman. Prej tyre erdhen disa emra të shuar të cilëve i kemi borxh edhe sot e kësaj dite. Nga Sirini erdhi imami i madh i shtresës së tabiinëve, fakihu i shuar, muhadithi i shuar, edhe një ndër komentuesit më të afirmuar të anrave, dietari i madh Muhammed ibn Sirin. Imam Muhammed ibn Sirin, ndërsa nga i dyti, nga Jesari, erdi një Ishak, e pas ti një tjetër Ishak, i cili u ba baba i historis islame dhe i shënimeve dhe i leximeve ma të përpikta rreth biografisë së pejgamberit alayhi salatu wasalam, Ibni Ishaku i famshëm. Edhe kush prej studentëve të diturive islame nuk ka kalu në për durët e ti me gazit e famshëm të Ibni Ishakut, apo sirën e pejgamberit ton alayhi salatu wasalam me firmën e Ibni Ishakut të famshëm. Dhe nga Nasiri erdi një djalë të cilit i vendosi emrin e Hazreti Musa i të madh. Dhe me të vërtetë se Musa ibn Nasir u ba një Musa i madh për kohën e tij, po për krejt historinë tonë. U ba personi në kohën e të cilit Islami, pra në periudhën e Emevite, Islami mbërriti në zemër të Evropës në Spanjë. Ishte personi që përhapi fenë Allahut Azza wa Jell në Evropë, dhe për rreth 8 shekuj shkenca, diturite, përparimi, arkitektura, mrekullitë e Islamit u përhapën në zemër të Evropës për të ndryshu fytyrën e Evropës. U ndërtu në universitete ku mësonin edhe papët e të krishterëve. U ndërtuan shkolla dhe medrese me famë botërore, ku vinin nga mbar bota për të mësuar dhe për të marrë dije, deri në një ditë që mirësia e Islamit u kthye me një monedhë që nuk është për të përmendur në këto momente. Të dashtun dhe të shtrenjt, gjithë secili prej bijve dhe bijave tona në emigracion duhet me ndjek pikërisht këtë shembull, shembullin e zhvillimit të vlerave islame, shembullin e përparimit dhe përhapjes së tabanit tonë për të dëshmuar muslimanët e trojeve shqiptare si njerëz me emër të nderuar, si njerëz që ndërtojnë dhe përhapin të mirën. I kam vizituar shumë prej kryeqendrave të Evropës dhe kam marr pjesë në ceremoni të shumta të hapjes së qendrave islame në vende të ndryshme të Evropës, por jo vetëm. Dhe kam pasë autoritetet e atyre vendeve kur vinë dhe flasin për ne, flasin me fjalet ma të mira, me ndërimet ma të mëdha, dhe shprehin atë që e shprehte edhe guvernatori i Chicagos kur inaugurohej xhamia e parë apo një nga xhamit e hershme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, besoj rreth 52-shit apo 56-s, thoshte në fjalimin e tij Mr. Williams: e kemi për fat që kemi në mesin tonë komunitetin shqiptar, njerëz të punës, njerëz të ndershëm, njerëz të pastër, dhe duhet të them sot për para jush se në asnjë prej burgjeve të shtetit tonë nuk ka qoftë edhe një kam shqiptari. Këto janë vlerat tona të dashur vëllezër. Ky është modeli i islamit tonë, të nderuara motra. Prandaj një urim me zemër për të gjithë ju, vëllezër dhe motra në emigracion. Keni arë për pushime, Allahu Azza wa Jell ju abaft marë. Do të largoheni nesër drejt vendit ku punoni dhe jetoni. Allah Subhanahu wa Taala e begatoft jetën tuaj dhe e shpërbleft mundin tuaj dhe e shpërbleft durimin tuaj dhe e shpërbleft mallin tuaj për vendlindjen dhe e shpërbleft përkushtimin tuaj për të rujt lidhet familjare, për të parë në bebet të synit prindrit tuaj për të cilët dëshiroheni. Allahu Azza wa Jell e begatoft rrugëtimin tuaj. U kthefshi shëndoshe mirë atje prej ka keni ardhë, dhe ta dini për herë se në tokën tuaj e në familjet tuaja e në vendin tuaj ju keni për herë një vend bosh, një vend që nuk e zen askush përveç jush, dhe një vend që për herë kujtohet ma të mirën e formave. Allahu Azza wa Jell ju dhash të mbarën, ju begatoft, ju dasht, ju ruajt nga çdo ligësi dhe e keqe, dhe qoft me ju në çdo hap të jetës. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.